Ky është 37 vjeçari Mariglen Muhametaj, që 3 ditë më parë vrau tatin, pasi ai kërkonte të gjente një punë. Mbriti në mëngjes në gjykatën e Fierit, i qetë dhe pas një shenjë pendimi. Gjyqtarja Sonila Hoxhaj caktoi masën e sigurisë, arrest në burg. Pas seancës, avokati zgjedhur kryesisht, Armir Filaj, sqaroi se autori vrasjes tha vetëm 3 fjalë: "Çfarë u bë, u bë." Duket se të gjithë familjarët e kanë braktisur, pasi askush nuk u shfaq në gjykat. Mariglen Muhametaj vrau tatin mbrëmjen e sejntes në oborin e shtëpisë së tyre, në Greshicë të Mallakastrës. Në dëshminë dhënë pas arrestimit në polici, 37 vjeçari ka treguar se jati, Qemal Muhametaj, i kërkoi të gjente punë pasi nuk ishte mundësi ta ushqente. Pas debatit Marigleni e shtyu, kur ai ra në tokë mori një plagë betoni dhe e goditi në kokë. 73 vjeçari ndroi jetë në vend. Pasi kreu krimin u largua nga banesa, u arrestua disa orë më vonë në një zonë pyjore të Fratarit, sipas policisë dhe banorëve të fshatit. 37 vjeçari vua nga probleme të shëndetit mendor. Ai kishte rreth 3 muaj që nuk mjekohej, pasi nuk ishte para për të bler ilaçet. Të afërmit kanë treguar se jetoni në kushte shumë të vështira ekonomike.